se všichni, čo vmia poireston objektet, plakanie doj ter stereotypike, a ter dimojeni, čo ti kvej kto není form funkcionale. Për shembo, për njëre me kujdes, njëre një forme, dhe ndërtoni një shtëpi. Hajde të ndërtojmë dhe shtëpin tjetër. E ndërtojmë edhe një tjetër shtëpi. Wow! Wow! Boom! Po! Boom! Ta është një tjetër shtëpi. Boom! Shikoj? Edhe një shtëpi tjetër. Dhe i numerojmë. 1, 2, 3, 4. Rizojmë tani. Bravo! Yeah, bravo! I vendosim prap. Prit, vendose ti. Prap, e shmëroni një stereotipi që fëmija ka një lojë funksionale dhe ndërveprojse.